Në terenit sportive të qendrës rekreative Arena, dje janë zhvilluar ndeshjet e gjirës së 6 të Superligës, respektivisht të gjirës së 4 të ligës së parë të Pit Power Total Ligës për rajonin e 5. Në Superligë, ekipi Diskont Mërgimi po vazhdon me fitore, ku këtë herë kjo skuadrë triumfoi bindshëm ndaj FC Vikings me rezultat 5-0, dhe me 3 pikë të reja ata mbetën në krye të renditjes tabelore. Në anën tjetër në ligën e parë, ekipi Kamikazët nuk kanë të ndalur. Skuadra përbërë nga disa emrat e njohur të futbollit të vogël dhe të futsalit, pa asnjë problem, realizoi fitoren e 4-të me radhë, këtë herë duke mposhtur ekipin e Lozhanit me rezultate 4-0. Bilans të 100% në ligën e parë përpos Kamikazëve kanë edhe FC Fidanishtja dhe KF Besa, që po ashtu kanë regjistruar fitoret e 4-ta me radhë.